Afera e korruptive e drejtorëve të Bashkisë Tiranës na vërtetoi jo vetëm ne, por edhe opinioni publik, dyshimin se Bashkia e Tiranës është një fole e korrupsionit dhe kryetari i Bashkisë Tiranës Rion Veliaj është i lidhur drejt për zdrejti me korrupsionin e drejtorëve të tij. Kompania fiktive që kanë krijuar drejtorët e Bashkisë Tiranës është një kompani e cila është formuar fill pas fitores zgjedhjeve elektorale për bashkinë nga kryetari i bashkisë Erjon Veliaj. Edhe do ishte e palogjikshme dalësh edhe thuar si që bën sot kryetari i bashkisë së Tiranës, se ai nuk ka dieni për çfarë ka ndodhur, kur në fakt ai ka një marrëdhënie të qëndrueshme me drejtorët e akuzuar për korrupsion aktiv, edhe që sot ndodhen në burg edhe para drejtësisë. Korrupsionin e Erjon Veliaj e kemi parë kudo, e kemi parë edhe tek incineratorët, e kemi parë edhe tek lejet korruptive, në shkeljet ligjeve që u është dhënë shumë dërtuesve, në shumë parqe të qytetit të Tiranës. Është parë tek mënyra se si funksionon politika ose si e ushtron ai aktivitetin e tij politik. Për provat më të shme i takojnë institucioneve drejtësisë, ne nuk kemi prokuroria, ne kemi E qartë. dyshime legjitime edhe të bazuara në logjik edhe në fakte tërthorta që sa vjen vërtetohen këto 10 vite nga qeverisja e tij në kryet Tiranës. Shkot tek shokët ishte apeli që i bëni zotit Veliaj, por duhet thënë që Prokuroria Speciale SPAK nuk e përmend në asnjë rresht. Ky është një problem i vetë prokurorisë. Shpresojmë që prokuroria të jetë duke hetuar, duke intensifikuar dhe më tej hetimet rreth të përfshirjes kryetarit të Bashkisë Tiranës Erjon Veliaj në këtë aferë korruptive, ama të gjitha faktet, vjedhja e trash, skandaloze, madje edhe perverse e drejtorëve të Bashkisë së Tiranës, nuk mund të lërë papërfshirë edhe kryetarin e bashkisë. Në një vend normal, në një shtet normal, kryetari i bashkisë Tiranës, edhe nëse do ishte më i pafalshmi, do të ishte një ëngjël, ai do të merrej nën hetim nga Prokuroria Speciale, nga SPAKU, edhe nga institucionet tjera lizbatuese të shtetit për rolin e tij, sepse vepër penale është si veprimi, po vepër penale është edhe mosveprimi, pra ndëjtja e kryetarit bashkisë duar kryq përball aferave, përball skandaleve dhe përball vjedhjes haptazi ditën për diell të buxhetit publik ose 10% buxhetit vjetor publik të Bashkisë Tiranës. Edhe kështu ne ditën e djeshme shkuam dhe i kujtuam si Erjon Veliajt, si opinionit publik, si institucionet drejtësisë, duke i zgarravitur numrin e bashkisë edhe makinën e tij luksoze, se Erjon Veliajt duhet shkoj atje ku ai e ka vendin në fakt, tek shokët e tij, qoftë si i pandehur, qoftë si i paraburgosur, edhe nesër pas nesër qoftë edhe si i burgosur dhe i dënuar nga drejtësia Qartë. shqiptare. Zoti Leka, do doja ta mbyllni me një pyetje që ju e keni edhe në statusin tuaj. Ku shkuan paratë e qytetarëve? Paratë e qytetarëve, ashtu siç prokuroria ka zbuluar edhe në telefonatat dhe në bisedat midis punonjësve të bashkisë, që ka tregoj se edhe brenda punonjësve të bashkisë ka pakënaqësi në të vërtetë ndaj korrupsionit të eprorëve të tyre, kanë shkuar në hotele, kanë shkuar në prona të tjera të paluajtshme, kanë shkuar tek vilat që kanë këta drejtorë të Bashkisë Tiranës, edhe që përfliten haptazi për disa vitesh nëpër tavolinë nëpër studio, nëpër gazeta dhe portale të ndryshme, për një pasuri prallore që kanë vënë kurrizë të parave publike, taksave të qytetarëve, edhe të ardhmes edhe fatave të qytetit të Tiranës. Zotë Lega, unë ju përshëndes, ju falenderoj. Shumë faleminderit, ditë të mbarë.